Pia që bën brekulli për mushkrit. Hira e dhis është një burim leucine, një aminoacid i vlefshëm për rritjen dhe riparimin e muskujve. Hira është lëngu që mbetet pas procesit të gjizës e qumshtit. Përkatësisht, kjo procedurë ndan qumshtin në një substancë të ngurtë e cila quhet gjizë dhe një substancë të lëngshme e cila quhet hir. Hira e dhis në formën e saj bazë ose në formën e një suplementi është kthyer në një ushqim të domosdoshëm për njerëzit që ndjekin një mënyrë jetese të shëndetshme. Studimet shumëta kanë konfirmuar se hira e dhis ndihmon për të humbur peshë, përmirëson tretjen, forcon kockat dhe rekomandohet gjithashtu për njerëzit me diabet të tipi 2. Mund të konsumohet edhe nga persona me alergji, përfshirë fëmijët. Fëmijët e vegjël janë shpesh alergjik ose jo tolerant ndaj qumshtit të lopës për shkak të pranisë së proteinës kazein. Ndryshe nga qumshti i lopës, qumshti i dhis përmban një sasi minimale të kësaj proteine, kështu që shumica e njerëzve janë tolerant ndaj qumshtit të dhis. Sa duhet të pini hirë në ditë? Sasia optimale ditore është gjysmë litri dhe më efektive është nëse pini atë në mëngjes me stomakun bosh. Rekomandohet për atletët dhe njerëzit që ushtrohen vazhdimisht pas stërvitjes. Duhet theksuar se personat që kanë probleme me veshkat nuk duhet ta teprojnë me hirën e dhis për shkak të përmbajtjes së lartë të proteinave. Hira e dhis është përdorur në mjekësinë popullore prej shekujsh. Hipokrati e këshilloi atë të forconte imunitetin e saj dhe kundër lodhjes. Sot konsumimi hirës së dhis rekomandohet për personat në gjendje të ndryshme shëndetësore si sëmundjet e mëlçisë, por është e rëndësishme të theksohet se ky ushqim nuk garanton shërim, por mund të ketë një efekt të dobishëm në shërim. Hirë dhije për mushkrit. Marja e hirës së dhis si një shtesë diet për 6 javë mund të eliminoj problemet me frymarrjen. Ajo ndihmon në pastërimin e mushkrive, por nuk është mjaft efektive për të kuruar sëmundjet e mushkrisë. Hira e dhis për mëlçi. Personave me mëlçi të yndyrshme u rekomandohet të pinë 2 gota hirë dhije në mëngjes. Natyrisht, kjo nuk do të zgjidhë problemin vetvetiu, prandaj është e nevojshme të ndryshohet mënyra e ushqyerjes. Të eliminohen produktet e përpunuara dhe ushqimet e yndyrshme dhe të rritet marrja e proteinave. Hira e dhis nuk duhet të pihet për më shumë se 2 javë.